Shok dhe shokje, më thani në qofë se me autokritikën teme do kemë do një pasaktësi, si që shifni, jam shumë emocionu. Një tjetër emër i madh i artit është ndarë nga jeta. Ka mbyllur syt në moshën 79 vjeçare një prej ikonave të humorit, Skënder Sallaku. Ai vuante prej kohësh nga një sëmundje rëndërsa së fundmi shëndeti ishte përkeqësuar. Skënder Sallaku u lind në Tiranë më 25 janar të vitit 1935 dhe është konsideruar si një nga aktorët më të mirë të humorit. Fillimisht ai punoi si profesionist në estradën e kufirit, e më pas si clown e akrobat në cirk. Bani, sa do ndihon se shkoj në muzeum? Ah. Dobi. Por Sadik, çka ke kështu? Në kalën zverdi bezëve! A i numëron dhe djetra skeqe e paroditë ndryshme. Skënder Sallaku është nderuar me titullin e lartë artisti popullit. A i njëhet edhe si ish kampion kombëtar në mundjen klasike. Hika unë! Dale prit! Hika! Dale prit gjë ku vete! Ore kure kam ustan në dertë shtëpis, me duhet mua qiraku në fundë dë njësë, miru papshin! Nja kjeta! Adresi...